Qështu, gjona tjera atëva, dohonin po, telefonin po, kuletën po, tjetër s'ka nevoj kërqu. Qa kije? Që kije? Ku po shkon? Në sheher po shkaj. Po vi me ty, babash. Ku bre po vje me mu? Në sheher. Qa mo me pa lyp, pa e kisma? Po së të merë me vete, babash, sheher. Bu s'po të marrë trës bothën në shpi. Pse me babash, po gjithë ditën në sheher që të ja ku isha belen? Ti kush do të me najtë shpi? Po hajt merë me vete, pse pa ta hanë shpina i kush, a qa? Pa, pa ta hanë shpi. Po hajt merë me vete. Bu s'po vjen. Si të, po shkaj vetën e. Po kur si na dolë në sheher bashkë me burë? Kur, që të vete punë? Që po të me thonë si se kom në sheher kur asë Jo, aj, se kom kur, unë me shku në sheher më kom, po me ty si më kom kur. Që ka lidhe, që se kom me mue? Si më kom, babush, kur na kom hajt kallzëm? Ja, je budall be. Që jo, je i budall. 1997 për Bajram, atë kujtohet që ta bleva i top. Që 3 vjet i kom post 97, ma përmen ka që 30 vjet. E pse pa thu kur? Po që e moj me babush, në atër që këna bun poshtë. Në tu ka për miza, të ikë se po thonë se këtë bubresa me krakë kanë. Që bleve? Që kanë shkep ta farë bubresa, nalë me ti heko. Shtiu pa knej. Kthehet tjetra nanë, se Hajt. atë ka ke. Ku ke bre kështu me këta bubresa, me ku qa pas ke mot. E lova që nefën e lova. Po që ta që atje ka ke flic. Po e kë kë fliq atje. A po merr dhime ti? Mos po vjen, jo po shkoj vetë, kam 100.000 punë, mos po flok si besht aty. Po merrëm pa bushkëm. Po ush zëhet. Po shka më sa po don? Që po shka, më na po holl kë bash që po dolëm në arnjet tonë. Shek. Po shek pro. Na Këtë po ton bash. tonë me babalor veçën e ti. Veç të më sjell ti të atje kur s'm lën nuk nuk. Që që fatam, që që fatam, ngam, unë gjë durën, unë gjë durën, Ha. se po të bije. Me orë, hajde. Më zgabo më blak mu sene me lyp, aty se pasha zoti, midis pazorit të rej. A më rësh? A ne bre ani se s'ka, a kom lyp shpesh valla që me lyp sot. Mos mi hap syt aty. Apo merr me vete. Po të marrë po që është po të thëmë, mos më lakma aty. Po ush zë, apo merr? a? Po, Po. ik me më shumë fres, aj lyp. Ua bushë. Po, Je krejsiniri, që të? Ani dhe hajde. Nga, që është? Që, hajde. Që, o që dur, po është? Që. Hajde tash. Hajde. Ah, që është? Edhe here. Telefoni po, dohan po, puletën po, Po edhe unë po kret. e qelësat ku janë? Po ti i ki. Si ka më në qelësat qënë mrena diku ka kanë. Po që. Hajde s'ka merri. Që. Bre po është diçka po harraj. Po shën harrën zë kë pa qelësa se ecë. E gjete, Po. meri ka, Që babash. e për para aty. Lidhu, që i ka bë bre? Po hin kerr. Qysh po hin ashtu? Po që. Bathu! Pse më dos, po na mrena si na të hi. Kur të hish mrena dathu. Po hajde, hajde, hajde. Iu, babush, babush, në sheher, ku e kësme? Shuj tash se vallaj bi pishman të loqë të. Po ja be mos e ber pishman ja, po a morë tash? Mos ma po me gjak. Kap që lista gjo më shtirë, që ju një këto miza për mrena që mu kanë resh. Po ja ke lënë gjë ma Hiqi. qezar, që Që du. ti jashtë? Hajde. Ish! Zërë, po, zërë rrypin. Që? Shë rryp miza, vren, vape, vape, gjiti që. Arë, ka dole. Që një kon. Shej, shej! Mos të vret, mos të. Po s'po tham i lepit, po që ti jarë. E zotë, do që e fli që kirrin. A mu lidh babush? Lidhë që mos më lidhë? Që? Se të qesë për shofeshoj me për jashtë të këqiti. Që? Që ka unë atë qes? Shto, Që, shto, shto? a do të a do të shto? Ne më çka babush. Shtenën birë të! Qa po ta me këto bre? Po a them u lidh. Po ko më në këtë vetin? Që? Dvetën atë. Ku e ka bre po E për shalloj? mas për ki. Të rja kungjit, rja kungjit ka. Shtene të. Si që veç me nej të të mësu me zëtë. Që? A mirë që shto? Sens dite. A mirë. Mira. Graj. Jec, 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 jec. Ah. Shërë më në për masë në këshërë një Po s'jom të grone. Shërë që tje, për Hajde, graj. Shma mu i më shkynë të në autën e. Hajde graj, graj, hec, hec, hec. Shërë, a mirë. Bëll, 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 pështillët e pusht. Shtille, Kështillë që ashtu, që hajde. beq, që beq të miza bre ku. Po, po, është fort tjeri. Po, Që ki e bre? po, është zëhet e babu shamalën të graj. Ko në bre migrante? Tjere. Ik më se s'ki, i shpi poshtë, zëtë i shtë miza Po, s'po, dalin miza që e lepita dhe një po. Që tjetër? E që, kapi Hajde. që ti jashtë. Allah hile, apo më lënë të grojë, po. O jo, se s'ki le, o Po qa ko lidhe që s'kam lejen ka të një nas në shakësh. O pasha Zoti e kthej. Po më se e që Edhe të lënë shpi. Me njëherë me këthyje. A e dita që pa bu për lëk të se A, se më, mos ma. Dhe që të më së penga. Po, dëllëm me njëherë e bashkë. Që, që ne në këshyrë te, unë e këshyri këne një mama. Hajde. Hajde ma kënena, pra, hajde ma kënena. Qa ashtu? Hajde. Shtyje tash pak ma kënena. Hajde tash apet ma kënej. Qa kja, unë tash nuk bëj me bo krimina këta. Qa po thu më më një mue? Vesh një herë kallzëm. Po që gurë dhe kësaj dhe na për së kak. Qa ishë po po dalë shkë qenë si shtre me disë udhë shtë. Që më në pi udhë, vë dreq? Që shë o stërpllate. E ka po u të zë asfaltin zetë tash më e shkët aty. Edhe një herë po të thëmë pa më rrinë sherë, mos gabë më më tërpijov në për sherë aty. Mos gabë më. Pasha zotin midis pazarit të rejë. Po me lire vetë thua u qet ja u lem ta blej një akullore në herën jetë. Që tash është ma sill për akulla. Po s'po ta sille po në herën jetë ja ka isha belen një akullore më ma blen unë Po ta blej akullore po ti mos u stërpijov aty. Me lypsa në palidhje. Po si jam stërpijov kër që më stërpijov sot. Ku, kur ke pas më tërpijov si një herë, kum pas 97 për 97 një herë më ke qitë më kur. Hiq. Për që ta, vetë që jetë që është që si flishnaku. Po, flishnaku në për ty që flishnak, bo, bam. Hajt me hallë këti... Po, hallë po bojnë për ty. Po, se më dhe koncentra. Hajtë, graj, graj. Hajtë makni, hajtë makni, hajtë se e rruke. Se kam një dy kthesat këqija që Po, ishallah na qenë si vjetë, më bësh. Rështë bëja thënë në gara nuk jem dalë. Ka dal dal. Po, hajtë mi gro pak ma shpejt, hajtë. Po, ma shpejt, 30. 30 tabela, 30. 40 tabela, 40 i grohë, jo, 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 jo. Që të vjetë i kom bo dënim komunikacion s'kom hongër. Po ku me hongër 30 në vërtë e grohë? Ti sët nisësh për Shqipni, të sët një u kur të mrrin atje. Po për ata, ja. Oj, ku, ku, Ja, peshe edhe vetë s'me din. E pse, ha? Pse s'kom hongër dënima në komunikacion? Se si e dolë kërë. Se si vjetë kum ble kërë. Që, Më dolë. Si vjetë. E lejen që 100 vjetë e ki. Po lejen, po. Aj, ku, ku. Po jem konë spletë pa ta marrë. Po, aty me ke splet fetë, ke punë të spletë. Po, loj, për, për i ditë me bedit Labushi një pa të marrë lejet. Që është edhe aj deri si vjetë s'ka vazit. Aj, E ku shkru që është. Tani me Bedrit Labushi që ku i shkoj kanë me këti, oj! Po, po, në s'muna me thonë tash me Ferkin, se Ferki o ko ma i ri se na. Po, e tash gjithë qysh ko ka du me po maj. As me një, as me Ragipin. Me Bedrin jo kom për Bedrin po të kallzoj, që po të vjeni nati? Jo, s'po vjeni nati, është diqysh Bedria, Bedria, Bedria. Mirë, që ta qaj koj për menze, tash. Po jo, po, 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 mirë e kjo, a e tërpekite, bo, ba, jo? Allah i le ballë. Pse ballë? Ma e shtë se po hikni në ma trupa. Hen, hen se ka... A ka gjo që kënej? A nej? Je, s'ko, s'ko gjo, jo. Hajde, ka. Veç ke dhija e drizit ka ka të këllët, shtë. Po me ko që dhija e drizit. Po te po t'ja po thuj, s'ka ko gjo, s'ko gjo. Thuj se se gati më rrinë edhe gjysore. Të veni. Ah. Nalë ma shtë dalë. Atë ka rrëka? Hajt, hajt sa vëra. Shumë rrallë një dresit. Që komen? Ah, po, t'ja qenë ja? Unë që mërë komen më se kush ka pshurës me kom për pjetë? E lë, pa, lë, pa. Gotë! Hajde. Pjesën e zotit për ta dho, sot të mora ma ti me mund sherë me ordec. Harru. Pse bre babo qa bona, po qa bona. Qa bona bra, pak bona. E qa bona, pak hajt, qa bona. Qysh bre mujtë me unë 20 që bo, pa një mas një ngoke, ngoke, ngoke. Bre po nalet s'ka, bre po në 20 që bo pa. Po e pesat mirë kem po shalo babo. Po pet në të shtotë se që pa mos këm hongër. Edhe ato për Bajram e ke qitë edhe sot me gjak mi bën. Po 20 shumë janë e balu. E te soj hongre 25 e pa hongre po mi një mu 20 qete. Ngo. O majmun. E o majmun. Unë po them nuk marr më, çu çu çu. Qysh e hapre hey, katër kullore. Hey. Qa ko der bre bob? E për qa dolëm? Për qa dolëm? Po sha zëtë e që po, Te shpija thash mos mu tërpijam. Po se tërpijova e lypa si njeri. Po sha Allahu mos më shte se e, që, e shti gishtin ku e ke të vjellë ishte jashtë e vjellë. Ka në vjellë bre? Ke që ata që e këmë ungër? Që bo pa kullore që bo pa ke që të i vjellë? Po e roni, mos e bën ai tub nu dhe këme. E bën ai tub nu dhe. Ai. Në në dikush e ka shkarku traktorin dikush. Tani po më thu, po më thu, po del jashtë, atje po del me berberat. Që? Me dal me bobën ma bën me gjak ma bën. Për vetën del kur dush, me mu ma jo, harru. Ane, ane, hajde se ty bën në iro. Ti ai fllesht. Shine me ro pishmën që erdha me ty. 32 vjet në bëth me bo që si gjestesh nuk kom pa. Po të më kishe, po të më kishe mësu bile. Ai pas mi në hallë kështë është rrëshën si njeri. Po se ata gjithë i kanë qitë me dal. Gjithë i qesin. E ti mu, një herë në 30 vjetë më qetë, kur ti bëj 60 vjetë që atëherë thuajt edhe një herë të këshyra, po dojnë mas, po dojnë mas. Po prasnjak, për ty. Këto, që, po ma bësh, që këto, një fjallë së mle me ndru me kënë. Ai, po se ti të plesh në ua, ti posha Allahit. Ruaj për rrëka Allah i lazuetit. Djela nena. Që djela nena. E, si pak ma qiknej. Nam që po marrin vesh gjoja, po, e vëlloj, ma shumë marrin vesh që të, po, eh. po e dita vëlloj që ti më më thonë, e dita, pasha një zëtë e dita. Qere, qere. Ma. Po se. Eh. Ane, po, ane. Ma të marrin vesh janë. Ane, ane. Hiç së gole. Unë po them sot edhe më me mua zvjet. Nal makinën që të dalën e peqtuit e te shko ka dush. Del dhe qafe, hajt. Hiç mo. Hajt. Që ma derën. Edhe kur mo, kur s'vi me ty hiç. Dhe derën! Ti më tartë. Eh, se qa man? Se vallaj në këpsh mirë të zotë më ra. Se qa man? Se më re? Po, më se këtë holkë po na këqyri më, po nuk je katën këtë. Po sha zotë kërshi. Unë më re mas këte, që e të bu? A, që u bëj? A dhe që unë që bo pa pa bësh poshtë që ti poshtë. Po? Pirë shkaj poshtë, që ta është, që ta shiko poshtë më ka ndrojë që bo pa. Sepse kuj po të di sta? Shiko mal. E ta shtron që bo pa poshtë të kësyti si drejtë. Ta kula bëjsha një në nongë kështu. Po? E që shka që bo pa të kënino. Edhe dy akullore që i hongra. Ba, Kur ja bëjsh kështu? Akullorët babush e kanë roftin e vetë, kësaj dhe kum qitë. Që me rofta, Po, të normal. bidonti. Edhe kështu, kur ja Ha? bëjsh kështu, ujë, rap të push, a kum. Me des atë. Me des. Hello, po hello. Po në me mos i rollofi që bo, pa babush. Po pra burr, po pra se veç po na ksyrin benzinja mos kcebre mos se si në katën. Se këta punë Të të rejta shre kanë. herë këtë t'ja peshe, kon të kësyja veç ti po. Po hajt bre, Se po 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 kësën, t'ja po këshyr mi ikë zhegut të kësyja çka? Po shek dhe bo, s'po më zënë veni. E ku, ku e kishme. Hej, në me mos i rollofi që bo, po. Qa rollofi, Po, qa qa bën? zotin babush am bëjnë edhe diçka. Qa me të gue? Me shku me hongër edhe një dhejtë. S'moj me hongër, unë i une. Po ju e te, une, une. Hajt po, Qa bre me hongër të edhe dhjetë? Edhe dhe që bo, po. Ma i hongër me para gjysë ore dhjetë? Po, po, shu zotin, kem vetë mirë, babush, pasha zotin, po. Edhe dhejtë e kështu. 20 po të mi bo. 20. Kush, men, ti zotin mro. Po më qënë babushe. Pa thash bre të shpia Po, kur ani, ani, që gëm, Po, gëm, ani. zoti, a je mirë. A thash të shpia mos lak më mos më bëj se senet. Po, lak, po, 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 mi konë ma burë, pa hongër kërë, më që koj Po në të ke di që ti Na, konës që- s'dosh ta me të marrë. Po, zotin, babush. A po më qenë edhe dhejtë. Hajt jaruna. O vëllai që qa bët tam, unë e të qaj dhe që ta dhjetë, boni lypë edhe herë, Po, po, pa ti nxirë 20 ti jashtë se lao. Që po të nxjerr të po lejet në po më qenë, po Edhe plus dy akullore hongë, Po, në dhe babush, hajt që koj mas bukës, atë i hongra. Zheg, bre, po, zheg. po shohet me që bopin zheg. Pas e, atë shumë, se të kënaqesh pa hongër kërë, më dhe gore. Unë edhe dhe që bo pa ti pagu edhe mos lyp mos e kur më njetë qytet Po, nuk në dhe u marrë. bo, u kry. Veç po të kallte. Qëre me që është ma qetë dëre me që kësirën hokë, ku, ku qa peta i ka kë bopën e Po, vetë. në aj, të umarë se të kom babush, që E në katun s'po ma qetë kur. Po të atje po më vërtet këta, po shes asë më vërtit, as po gjë që më gulle, por që po, pa për krejt. A çka ja, ja, apo vjen? U s'po vi unë s'moj me hongër. Hajde, o, një pesu pa burrë dhe ti, hanë zanë O, zbën. jo, unë, apo të me kupa. Ne hajde. Kapi. Shka e që po pët edhe shtu me orë. Për dy dakika, jek më shumë. Ma pa burrë. O, gjoja, gjoja. Shka hajt që po pët e pët presi do. Bol bre, bol bre. Ku, normal, që këtë djallë, honë, shamut me qetë katunit të ne. Pasha, zotit kështu zmin, me e sobë ka njëri, mi ble tesha, se mi dhonë buk. Mi angi borë këm buk. Tesha të njerë 6 muj, ja blem për bajram. Boj më dhe thënë, a me hongër këtë fshin? Si, si, apetiti unë e halo poskam. Ej, 20 që bo, për mrena një ore. Këty me kua thirë, unë s'di ku pilen. E ka hëngrë ma herët të kështë pigju ma shpine, pasha zot. E di di që kish hapë sytë, vëpi, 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 me këme dy herë një qebab bre. Pasha zot e hurë me do, përse ata se ko marrë në sherë me veti, vëlloj, se mundi me thoni pse se ke mo, pse se ke marrë malushin kërë në sherë, ku me marrë, a përshini qa më bën, pse që hurë të bën. A fshini si s'kam faj. Fshin, bre kë, fshin. Ku shkojmë mëre këtë djallë? Malush! Ua Malush! Ua Malushu! E mëre zët, që më hupi tash. Malush! Ua Malush! Hajde babush, hajde! Ja se kom gjetë tupin e Skënderbeut. Qa ke gjetë? Tupin e Skënderbeut. S'ka pos, Skënderbeu top, ai me shpota ka luftua, s'ka lash nuk ka pos. Po, në të hajtë se se dita. Se fut kët. Pa se se bonomi. Që të bo këtë? Të luftu. Me ka po luften? Goga. Ku qa po gjujke babush? Pasha zotit të kërshita, di që monument të kjo. Po, në dhe se sa. Di që s'bo me lu me këtu, sen. Ku kjete? Do të lyp ty, Po, në që tu e kesh? që të, Po ti mos duke që atëna, që kom fajën e ti? mos duke. Ah, qa je, qa je. Që këshirë që aty porzit atje? Pa më shumë shërda se e derdha ujë, se ma vlej E ujë. derdhe, e derdha moment, ama e të se t'ja ty, ne, ajtë. Na pja mot bre. S'po ta moti, po, pse pe këshyrë? Pa ne po më thu ti mu ma leushë. Jo të me mshel syt tash. Po normal që qyre plisin, morre pe plisit. S'po, Jo që e të bo këtë. po gjuj. Ne me, baba është Sherollofi për luftë për kësisane. Qa? Allah ile, pse, këse farë? Se me qesari i kanë thonë kolonel. Qa i kanë thonë? Kolonel. Kush i ka thonë? Po i kom një qëto plot i thonë, Arif koloneli, Arif koloneli, ku e deshane. Luft, kur kanë luft, ai prike kolonës, tani i ka met kolonel. I ka pri kolonës? Po, kur dalë shumë me ik, ai në kryt kolonës, dalë këta i kolonel, kolonel i ka met. Tash po rri gjyks, po dhe dhe me kënë, oj kuku. E, për që ata i ka met, pse? Oj kuku për mu, kuku për mu. Jec, ik për këtu, se po na sheh kush na rrej. Jo, prit, prit, prit. Qëre? A den herën e parë që kesh i hungra dhe qebaba? Po? Mas atyne dhe qebaba babush, a i hungra dhe dy akullore. I hungra të bofshin mirë. Posh, zëhet e babush, jam am gëmë veç edhe se herë diçka. Qa po të bre? A den që tash herën e dytë që të luta dhe për dhe qebaba, më gëve. Po i hungra dhe qebaba, tash edhe 10, 20, po, qata. Posh, zëhet e babush, A po shkojna me hongër veç edhe dy akullore të Për çka more dy akullore? Të shimi që po. Qysh për shkym? Po të shimi. Pse çashtu? Po më djek. Po jezu ti ke hongër? Po ju dhe s'po të zet. Të shimi që po po posh zoti babu jam ta hongër. A je të një vetën që jetu? Po zoti ai. Çka bre babu? Pa ma dhe besën bre na bërë, kur e nesëm që s'ki me lakmu e s'ki me lypë qështë. Po ja kosha be lën kur pa dole burr. Kur? Ja po do me kupa çka. Po ju hajde që dy akullore edhe që besën, që besën. Besën më ta Po pasha zot. Me qito bja ka pokën, mos lype. Edhe shtë dy akullore tani zonin që po lypën, ai sen, po jo po ecë, po s'ka më, lyp hamomin. Po, ale, hajde veç edhe që të dy bja shku. Ecë edhe dy akullore, hiç.